Fjala Green Pass u dëgjuar në ligjërimin e Ministres së Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, një pasaport vaksinimi e cila na lejon që ne të futemi në struktura që ofrojnë shërbim në Tiranë dhe jo vetëm, duket e largët me realitetin dhe me mundësitë që ofrojnë strukturat në Shqipëri apo dhe kushtet në cilat ne jetojmë, është i nevojshëm ose jo? Këtë do ta diskutojmë me dy të ftuar që kemi në studio. Mirëmëngjesi, Gerzi Zelia, i cili është barist dhe besoi në profesionin e jetës së natës, ky emërtim Green Pass do t'i trëmbi disi ata që zgjedhin ta frekuentojnë jetën e natës, dhe Erdon Meksi, avokat dhe aktivist. Mirë se vini të dy. Mirë se erdhi. Si fillim, unë do t'ju pyes për krahasimin që bëri pikërisht Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Krahasoi Tiranën me Spanjën, me Gjermaninë, me dy vende të cilat e kanë aktivizuar në një farë mënyrë Green Passin dhe funksionon disa lande Gjermanisë, në Maqedoninë e Veriut, por jo në Spanjë me verifikimin që kanë bërë të fundit. Është një realitet i cili mund të përshtatet me strukturat tona, Gersi? Do ta vështirësonte kjo punën tuaj? Besoj dhe mendoj që do jetë shumë e vështirë, sepse base e mendoj unë gabim, po që në përshtetet evropiane njerëzit kanë edhe mundësi të shfrytëzojnë gjëra të tjera, ndërsa në Shqipëri, Tirana, lokalet ka, rinia, studentët. Mos të themi që shumica e studentëve kur vinë në Tiranë punojnë nëpër lokale, merren me këtë punë. Kupton? Nga mungesa e psirëve. Ku do shkojnë? Çfarë do bëjnë? Kupton? Të gjithë lokaleve këto, jo vetëm moshat tona, moshat e reja, po edhe të rriturit. Është vetëm mundësia e gëtimit për të kaluar ditën për atë që ofron Tiranë, në mendim. Tiranë ka që ofron. Mendimi im. Redon? Me fjalimin e ministres, u kuptua jo vetëm lokalet, po edhe shërbimet e tjera publike. Që do të thotë nuk do na jepen shërbimet që ne pagojmë taksa për të marrë, si fillim. Do të thonë unë pagoj taksat atime gjatë gjithë vitit për të pasur të shërbime, se kjo është arsye pse kemi një shtet, ne kemi një kontratë, do të thonë midis qytetarëve dhe qeverisë, kemi një kushtetutë në mes që është kontrata, që neve do paguajmë për të mbajtur shtetin, dhe shteti do na siguroj një, dy, tre, katër të mira dhe siguri të jetës sa që është. Ta po e shkelin këtë drejtë. Radhë parë, sa flasim për Green Passin, kemi një diskriminim puro. Përmendet Spanjën. Spanja në fakt aktivizoi Green Passin, e vendosi me qeveri, po të gjithë gjykatat e çdo regjioni të Spanjës e hodhën poshtë një nga një. Aktualisht është pa orare kufizimi pa Green Pass. Po. Sepse i hodhën poshtë gjykatat, jo se nuk deshte qeveria. Se kemi një problem madh, ne flasim gjithmonë çdo qeveria. Në qeveria këtu vepron veten, do thënë, nuk njeh parlamentin, nuk njeh ligjet, nuk njeh gjykatat dhe vendos një kryeministër ose një ministër si zëdhënës e kryeministrit, se fakt të vinë nga pas fjalët. Prandaj do ketë një diskriminim, nuk do funksionojë siç nuk kanë funksionuar gjithë masat e tjera. Nuk është se do i respektojmë. Do gjejmë mënyra të tjera për të abuzuar me falsifikime të tjera etj, që është gabim. Puna që Green Pass fillon me lokale dhe vazhdon deri ke puna. Në mos kesh mundësi të punosh më, siç ka është në Itali, në disa lande të Gjermanisë, etj etj. Që do të thotë, ti e heqësh drejtën të jetoj dikujt, se ne me atë rrog që marrim nga puna jetojmë. Qofse ti më heq të drejtë, atëherë për të mbrojtur shëndetin tim, ti po më thua që s'do hash më bukë. Më mbrojtë shëndetin duke më hequr bukën. Nuk ka sens as logjik. Tani çojmë çfarë do bëjmë. Kjo ndodh arsye pse u përmend Green Passi vjen fakt sepse Partia Demokratike e kërkoi këtë gjë. Qofse shihni gjatë gjithë pandemisë, gjithë masat janë kërkuar njërë nga Partia Demokratike dhe Partia Socialiste e ka plotësuar këtë pas, domethënë si orarët, si të gjitha të tjerë. Kërkoi Titan Sheu mos gabojë një interpelancë me zonjën Ogertën, ministrën, sepse pse s'ka ulur moshën e vaksinimit në 12 vjeç me detyrim dhe pse nuk fut Green Passin në çdo aspekt jetës shoqërore shqiptare. Nuk ka për të hesur. Por nuk mund të aplikohet në shoqëri. Edhe po vendosen, do thënë, nuk kam për ta vendosur mendimin im, por edhe po vendosen nuk do aplikohet realisht. Domethënë, imagjinoj Gersin, më falë, vi unë tek lokali ku punon tjerë, do më kërkosh Green Passin, nuk do ndodhi. Kjo është një tjetër problematik, që kush do tjetë ai që e kontrolon nëse klienti ka Green Pass apo jo, është një menaxher, është pronari lokalit, ka autoritete që vinë për kontroll. Unë e pashtë të realitet në Maqedoninë e Veriut dhe realisht krijonte më shumë konfuzion dhe bënte që qytetarët të krijonin mundësinë që të falsifikonin një letër e cila tregonte që ishin vaksinuar për të frekuentuar një bar. Shiko, nuk është puna, në radhë parë nuk ka të drejtë më kërkoj mua. Punoj si i lokalit apo menaxherit etj. Dhënat e mia, s'është dhënë personale sensitive, dhënat mjekësore. Nuk e ka të drejtë.
si që më kërkon për Covidin, më kërkon edhe për tuberkulozën, vaksin. Më kërkon për çdo gjë. Pse s'më kërkon këto? Kjo është diskriminim. Është pure diskriminim. Përveç se diskriminimi është kjo dhëna personale. Dhe përveç kësaj ti po vendos një pasaport që nesër nuk e dim si mund të kthehet. Ti vazhdon mund të shtosh heqjen e drejtave. Ne kemi parë gjatë gjithë historisë kur të hiqen drejtat së pari merr mbrapsht pa dhunë. Kur ti merr shteti. Mirë është mos bëhen këto lëvizje. Kemi diçka pozitive për neve të pavaksinuar po flas që jemi 70% në Shqipëri sa të flasim. Do të thonë do ndalosh 70% të banorëve të Shqipërisë të jenë në punë, të frekuentojnë jetën në publike, jetën e lokaleve, shërbimet private, etj. Nuk do të dalë dot. Imagjino në një çast sikur 70% do ikë nga puna dhe vendosen realisht mos bëjnë vaksinën dhe ikën nga puna. Si do punohet pas 70% punojësve? Po menton shteti. Un kam një pyetje për Gersin, me stadion ju jeni të grupuar edhe në shoqata të ndryshme, por në tërësi ka patur konsultim nga autoriteteve me ju, ka patur një kërkesë për mendimin tuaj ose far. Ndërkohë, çfarë mendoni ju në këtë sens? Mendon se duhet të vazhdohet përpara me diçka të tillë deri në këtë moment dhe si kanë qenë dëmet që keni patur në sektor? Gjatë periudhës së karantinës ka qenë jashtëzakonisht shumë e vështirë për çdo biznes, domethënë po, sidomos lokale. Ata që i përkasin jetës së natës dhe argëtimit. Edhe tani nuk është se po jemi aty ku duhet, nuk është se po ka jetë natë fix. 11 mbaron. Në orën 11 atëherë fillon jeta e natës. Kështu që s'mund të flasim fare për Green Passin, kupton. Ndërkohë ka sjell një zhgënjim tek klientët ora 11 ka shtrajtuar si absurde ka shumë person. Knaqen, atëherë i bie çohu ulet muzika, çohu ikën, se nuk a kupton vjen policia direkt. Është dëm shumë i madh. Pra në këtë rast dëmtohet biznesi, dëmtoni edhe ju që jeni të angazhuar dhe punoni në biznesin e jetës së natës. Un kam vërejt gjithashtu që rinia e kundërshtoi vaksinimin edhe në nisjen e vitit të ri akademik dhe nuk e di se si do të qaset pikërisht kjo rini e cila aktualisht po shkon në auditore dhe po ndjek mësimin pa vaksinë. Që të konsumoj një kafe, apo të haj një drek, apo të marrë një shërbim të saktuar, duhet ketë një pasaport vaksinimi në këtë rast digitale. Këtë doja të thoja, dhe më thënë, në qofë se nuk sulmojmë do të studentët, është prapë për një të gjë, se studentët janë ata që punojnë në jetën e natës, nuk është se, okej, ka dhe mosha ime që janë pak, i kanë mbaru studimet njërën tjetërën, po, prapë studentët janë aty. Dhe më thënë, edhe në qofë se do duhet që të ngrihen protest, prapë ne studentë. Pra mund nisë revolucionit dhe nga jeta e natës. Ka patur në fakt komente që mund të duken disi që sharake, por që kur flitej për Green Passin, thuaj që rinia nëse i ndalon kafet, do të zgjidhi të protestojnë këtë rast. Mendon se do ndodhi kjo gjë? Po. Çto nuk është një protest, çka kam parë online fakt për sa i përket Green Passit. Të shohim çfarë sa njerëz do dalin. Për pamë ke studentët, sot që flasim vendimi për studentët që mos të futen auditorët, pa vaksinuar është akoma në fuqi. Në fakt realisht ata po futen dhe s'kush s'po i ndalon. Ka një arsye të thjeshtë, janë shumë. Janë shumë dhe në këtë rast vullneti i masës nuk mund të një të lloj forme të vazhdojnë në çdo fushë të vendosin këto kufizimet. Si dhe me maskat, sa u mbajtën? Dy javë para kur vendos ligji, ose si jemi njëri me maskë në rrugë. U vendosën sa gjoba në fillim për të bërë shembull, gjoba që sutërohen kur, në fakt. Gjithë gjobat e pandemisë nuk është vetëm kush ka shkuar ta pagoj vetë paraprakisht, asnjë tjetër nuk e marr. Nuk janë tërhequr. Un kam 15 gjoba vet, asnjë nuk ka faturën e energjisë. Nuk kam fuqinë, nuk kam mundësinë, nuk kam as infrastrukturën ta aplikojnë këtë. Përveç kësaj do bllokojnë policinë e shtetit, që fakt për detyrë ka të mbajë rendin publik, do angazhojnë të merret duke kontrolluar lokalet për njerëzit a kanë Green Pass, a s'kan Green Pass, a është orari, s'është orari. Në fakt, do të thoja, me punojësve të jetës natës, do ishe mirë që një ditë të vendosin gjithë bashkën pas orës 11 dhe mbajnë hapur lokalin. Çfarë do të ndodhi po të mbajnë gjithë së bashku hapur? Se trembë nga gjoba, po të janë gjithë lokalet hapur? Ku do të vendosin? Kjo kërkon një vullnet të gjithë atyre bizneseve që shërbejnë në këtë sektor. Po ta bëjnë këtë punë, hiku dhe orari. Edhe njësoj si dhe Green Passi në universitetet. Redon, ka një kontradiksion shumë të madhë në aspektin ligjor, patëm një falje gjobash nga kryeministri, nga njerëz që po themi abuzuan me një rregull për bashkë. Këtë i mirë i keq ka vend për debat. Pra në periudhën e lockdownit ato falen. Nuk u falen gjobash, se po të ndërpres. Nuk u falen shumë gjobash,
paguan. Dakor, dakor. Një tjetër mënyrë interpretimi. Por realisht në aspektin e shtetit ligjor, shtetit të së drejtës, barazisë përpara ligjit, a është kjo tmerrsisht zhgënjyese? Në çë kuptim? Do të thonë që disa e paguan, disa njerëz shkelin ligjin, u gjobitën dhe u fal gjoba. Do të thonë mund të kishin abuzuar dhe të tjerë, nëse do të dinin. Shkelin ligjin. Shkelin një urdhër dhënë në Facebook, nuk është ligj. Nëse del kryeministri në Facebook dhe thotë unë vendosa që ditën e shtunë të dalin prindrit me një fëmijë, ditën e diel të dalin gjyshet me gjyshet e tjerë e tjerë, nuk është ligj. Fjala e kryeministrit nuk është ligj. Ligj do thotë votojnë parlament. Nuk është se ka problem kryeministri ta votoj edhe në parlament, do thjesht ashtu si që ndodhi. Ta bëj, se ka bërë. Ndërkohë, në shumë shtete perëndimore janë shprehur dhe gjykatat. Ka patur paditë ndryshme që janë depozituar në shtetet bashkuara, ka një anomali të madhe ku shtetet caktuara kanë bërë rezistencë në raport në vaksinimin e detyruar. Duhet ketë edhe në Shqipëri diçka të tillë, pra një interpretim të drejtave dhe lirive themelore? Në Amerikë po e bëjnë republikanët, do të thënë të djathtët, dhe ka opozitë. Ndryshe nga këtu ne kemi opozitë, do të thënë s'ka kush ta bëj këtë pjesë nga ana ligjore, nga ana institucionale, parlamentare. Ligjërisht fakt duhet veprojnë. Do ishte mirë që vetë lokalet apo shoqata lokale të niste kërkesat ligjore si për orarin për ta hequr, sepse nuk ka sens logjik që unë deri në orën 11 të jemi po në të katërt bashkë tavolinë. Dhe nuk e infektojmë njëri tjetrin, në pasorës 11 e infektojmë njëri tjetrin. Ne katër prapë do jemi bashkë në tavolinë. Dhe plus kësaj, ne nuk kemi asnjë dhënë sa njerëz janë infektuar nëpër lokale. Sa njerëz janë infektuar pasorës 11 që vendosin këtë orar. Pse 11, pse jo 10, pse jo 12? Ne duhet të kesh sa dhëna. Të kemi vendosur në mënyrë arbitrare. Po të kërkosh, ne kemi kërkuar, s'kemi marrë përgjigje nga komiteti i ekspertëve, nga ISHP etj etj, si janë të dhënat e juaja, do të thonë sa njerëz janë infektuar nëpër restorante, sa janë infektuar nëpër bare, sa janë infektuar nëpër punë. Është mund të bëhet kjo? Pse jo, a ke bërë tamponin, ti si vendos të regullë? Ke një lloj studimi si regullë? Jo, të shojmë që a bën tjetëri jashtë dhe vendosim që a bëjmë Shqipëri. Ska nësë një lloj shifër, për shumë në një sënda që kam parë në Amerikë, ishën 0.86% të infektuarve në përbare restorante. Ska sens pëse do i mbyllë, që tërë 0.86% nuk e bjasë 1%. Gjëshë nuk e përbën si rezik këtë frekuentin të ditës. Gersi, për të kuptuar disi dhe efektin që pandemija ka patur afat gjatë në sektorin që ju punoni, ka patur një reduktim të stafit në gjatë gjithë këti viti, përse i përket jetës së natës, apo shoftë edhe në biznesin që ti punon? Tani ka fillu duke marrë pak vetën. Do më thënë, kam fillu pra jemi në një periudë rimëkëmbje. Problemi është që prapë nuk gjejmë staf, sepse shumica kanë hiqë dorë fare nga kjo lloj pune. Po që gjatë periudhës pandemisë ka qenë skandal, domethënë. Njerëzit kanë marrë gjysmat e pagave, duke ditë si ja kanë dalë. Domethënë, unë për vete kam punu, po prap, pagat nuk kanë qenë si që kanë qenë, më përpara. Edhe tani po fillojnë po marrin veten, po prap ka shumë probleme. Domethënë, kjo orari është nuk... Da edhe Green Passi nuk e favorizon do shta këtë moment që është biznesi jetës së natës. Fare. Kjo pyetje që unë kam për Gersin është nëse qeveria nuk erdhi tek ju, do të konsideroni ju nisma në gjykat ose një form reagimi për interesat tuaja, është diskutuar diçka e tillë në komunitetin tuaj? Diçka, po që e vetmja mënyrë ngelet protesta pse. Se janë shumë familje që jetojnë me këtë punë. Realisht mbahen shumë familje. Se Tirana lokalet ka, çfarë ka tjetër? Erdon, një pik tjetër që vlen për të diskutuar është pikërisht diskriminimi që u bëhet njerëzve që zgjedhin të mos vaksinohen dhe njerëzve që nuk posedojnë një Green Pass. Në Bashkimin Evropian dhe Parlamentin Evropian është folur gjatë, madje kanë qenë eurodeputetët ata që kanë sjellë këtë çështje dhe i kanë dhënë zë. Por ajo që është vënë re në këtë peizazh politik që ne kemi në Shqipëri është që ka një diskurs shumë të ashpër dhe diskriminues për njerëzit që kanë zgjedhur të mos vaksinohen. Po të mund të bëjnë, mund të flasin si të kenë dëshirë, nuk përshpun, ne prap jemi shumica, në fundit. Është një përqindje që tek ata nuk shëndronë, ju e tha që 70% për nesh nuk janë vaksinuar, por në atë që ata thonë për ditë është që përqindja, më shumë se 60% e shqiptarve janë vaksinuar. Tani mund të shosh, ta kërkosh tani në telefon, bësh një search në Google dhe ketë dhënat zyrtare, sa është, jetë 31.1% atë diçka e tjetë. Që janë vaksinuar. Që janë vaksinuar. Diskriminimi që bëhet është pa sens logjik, sepse ne kemi parë sot nga gjithë studimet mjekësore që të vaksinuarit infektojnë dhe infektohen po njësoj si të pavaksinuarit, por janë më të mbrojtur. Domethënë, kjo vaksinë më mbron mua, shëndetin tim dhe jo të tjerët.
tot çaste, ne të dy jemi po njësoj rrezik për të tjerët, si i vaksinuar, si i pavaksinuar. Unë jam më shumë rrezik për veten time, si i pavaksinuar, po jo për ty, se ti je i vaksinuar. Pra nuk putet zinxhiri infektues. Nuk putet zinxhiri transmetimit. Ka një vendim gjykatës së Strasburgut që thot një nga pikat bazë për të vendosur një vaksinë të detyrueshme, flasim për vaksinat e vjetra, do të studuar, studiuara mirë të tjerë, do të jetë shkputja krimi imunitetit tufës. Kjo vaksinë nuk e krijon dot imunitetin tufës. Ne kemi parë vende, kam një rast mbi në Irland, është 99.7% e popullsisë së vaksinuar, dhe është vendi i dytë në Irland me më shumë infektime. Jo vdekje, infektime, që të ndajmë. Tani, do të thonë, nuk ka shkput e vaksina të zinxhir infektimesh. Atëherë nuk ka pse se të jetë detyrueshme. Ti mund të bësh propagandë, mund ta të flasësh mirë për të, të dalësh të mbushësh mendjen e njerëzve, por jo ti dhunosh. Dhe në fakt, nëse shikohet, ato që kanë vendosur dhe nëpër Europë, ajo përqindje që ka vendosur mos sa bëj akoma po qëndron. Nëse shef përqindja nga shtatori deri sot është ka lëvizur shumë pak në gjithë Europën. Dhe ata që ti i ka vendosur detyrim, akoma më shumë kanë kundërshtuar. Portugalia është një nga vendet kryesore në Europë që është me shumicë të vaksinuar, nuk ka asnjë detyrim. Kanë zgjedhur rrugë tjetër, ndërgjegjësimin e njerëzve që të bëjnë vaksinën. Detyrimi ka kthyer në fakt në forcë më shumë kundër. Siç kemi parë në Parlamentin Evropian që folët, ka pasur disa nisma, të shohim çfarë ndodhi, nuk e di ligjërisht çfarë do vendoset, por vetëm për të parë. Në Shqipëri besoj se do ecë dot. Redonda Gersi, ne ju falenderojmë që ishit. Faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit.